Po mos bëni kaj zhurmë, qik më qetë, qik më qetë. Që ka burra këtu. Po, po, që ka burra është pak po e sigurt. Në këtë loj do të luajnë vetëm tre djemë të skuadrës kundër Enisit tënë. Hmm? Enis, lutëm, fito, lutëm. Erikun duhet ta... Erikun e ke me... Po, po, duhet me fitu me Erikun. Pas ke pik dobet, a? Po, që në fillim të puntatës... Jo, pik dobet, nuk do puna pik dobet, po te kjo e këtik. Po, që në fillim puntatës, ty të pa një qik. Se theve vetë që jam kapiteni e... Jo, sta me në përdi, nësë është... Përgjësisht në jetë jam lider. Le, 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 mu ta në zirë të ashi unë, që a ke thënë fillim puntatës. Gjithësit, që të ta shpjegoj, loja fiton, ti e fiton raundit, në qoftë se Enisit e godet me shpatë nga pjesa po shafës deri tek belli. E njëta gjë vlen edhe për Enisit. Në qoftë se të prek nga këtu deri te belli, është raundi i fituar për Enisit. Të tre djemt jam bërgati, i pari që starton është Eriku. Do ta dish vlerën e kësaj loje? Atëre, vlera për këtë lojë është 200 lekë. Nuk duhet. Jo. Okej. Unë ka një gjitha mundësi. 32 titane tjerë. Raundin e parë, titanët e humbën. Tani në raundin e dytë vjen në rej. Qovën qa do bëjë rej? Rej, si me ndonë, ta fitosh të raund? Përpiqemi për ekipin. Për ekipin, më tepër. Për ekipin, jo për lekët. E gjitha për ekipin. A, jo për lekët, për ekipin. Ekipi janë lekët. A, po ti këtë thuaj. Në rëndësi është pjesëmarrja. Gjithmonë është kjo e rëndësishme, është pjesëmarrja. Këtë duhet ta kesh vakë në vetë dhe të jetë lajtmotivi i jetës tënde. Pa diskutim. Edhe për rreth parë më fund në arenën Gladiator. Mbi të gjitha, shiku jeni. E sidomos për banin luftëtarë shumë stërvitur. Ta themi. Le këto lajka. Samuraj. Këto lajka le. Bëj me një tjetër, jo me neve. Gjithsesi, e nisi e gati? Gati. Okej, më që e gati ti fillojmë, po nuk intereson fare të tjerët. Bravo!
ekipi titanëve, tani është raundi tretë. Atë që të gjithë ne mezi po e prisnim. Atë që mezi po e prisni ju që jeni para televizorit. Atë që po e prit gjithë produksioni jon, sepse këtu përballë nisit, do të përballet një nga titanët që në gjithë emisionin vetëm është rrëzuar, ka rënë, po ka rënë para emisionit, pas emisionit do vi prapë. Dhe ai është Denisi. Fund ovacionet për Denisin. Ne presim gjëra shumë të mëdha, presim që ai të rrëzohet këtu. Sy kraun, sy këmbët, të bëj çfarë të dorë. Ne i presim gjitha. Do na ofro show? Show është i sigurt, por emocionet i kam si kam premtuar familjes që do fitojnë luftë. Okej, okay, emocionet janë të mira, përshëndet mamin, babin, gjithë ata që të duan dhe i do. Se si dihet kur se si deli kjo betejë? Edhe diçka. Për projektet që i kohën produksion, do të vendos tash kujpe Elen se djeta do të rea arenë. Për mendimin tim, dhe jo vetëm për mendimin tim, po gjithmonë, kur ndodh diçka për shembull artistit, produksionet shiten më shumë më mbrapa. Që kështu, rëzohu, si të rinjë këtu dhe të shiten albumi, kënga, që të duar shti? Kënë grupi titanëve, të më kënë me rak. Po, po, ty do të bajti ujnë e pakët. Unë po ju le, sepse folja shumë, radhën e ka. Denisi. Keqardhje, me shumë keqardhje, do doja shumë që këtë sfidë ta fitoje ti. Më pëlqeu performanca jote pafundsi shumë, dhe jo vetëm mua. Ishte, nuk e di perfekt, por ja që fati nuk deshte. Dhe e humbët këtë garë. Treguam që artistat janë të ndjeshëm. Ta mamë, të duhe shpatë të ti më mirë këshu. Shushë. Nese, gjithsesi, më lejoni që ma e pëdorë. Fitues të këtë gare, të këti roundit, të shpallë e nisim. Ti më së mërzit, vetëm ti më së mërzit. Faleminderit. Dhe tani unë nuk di se çfarë do të them, se në qëse më bën ajo, do luaj edhe unë. Në qëse nuk më bën ajo, do kalojmë të loja radhës.